Live from Tirana. Live from Tirana. Ne në lidhje telefonike tashmë kemi Ilda Lumani. Përshëndetje Ilda. Përshëndetje Ilda. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Ilda. U largua nga jeta një njeri i madh, një artist i madh i vendit. Si Nikolosi si jetove lajmin e ndarjes nga jeta të ti? Shtrush keqardje madhe. Më dje di ku më shkuat për këtë bisedë telefonike sot. Pa dalë një dilemë nëse duhet të flisja unë apo jo. Sepse jo të më dje shpi, po ndoshta ka të vetë gazetar, me ish njërë sakët, që më të gjithin dhe më shumë dhe që njokin dhe më shumë. Po të asaj një ndovaj që edhe unë e njokë. Ndovaj shumë, një vetëm si gazetar, por një fanë se këne masë qiptarë dhe një fanë se e kur gjem Radojës, një artist brillant. Edhe ju si gazetar e pa diskutim që a njihnit karjerën e tje artistika dhe kontributin që që ka ndën vendit në një lloj forma. Por ajo që duhet të ndaj, do më në dhem arsep se pranova që të flisja është se keqar dhe ime nuk është se iku, sigurisht ikja është shumë e dhimshme dhe unë sem për nga ta njerëzit që mendoj që një zem të përjetën në tokë. Mënyra që si iku është e dhimshme, absolutisht, por ajo që mua më dëndoj më shumë një tje, në që konë të që shqipë janë në televizorë, që të në që letoni, janë në përpostale, ishte fakti që që lësoj artistin merituar. Ndërkohë që pare pas vitesh, në gjatë gjithë kësaj kohë, do më ka gati një 5-6 vite që jetë në qitur një shtëri madhë për emra, për njerës, që të shtotë ndryshim drepa, asorë që i tëri madhë shqiptarë, që i tëmi faqë, që i tëmi mes të nesh. Thot, njerës që të kanë përshëndetur, që kanë thënë asë mirë mëgjitë, asë mirë mbrëma skenës, kanë marë titullin një shtëri madhë. Dhe Kulgjim Radoja, një artist i rralë, në nëme role të gjitha. Pra ti mendon se ai meriton të më shumë edhe çmime të... Ose më saktë ti mendoni që ai meritonte që të ishte më lart se një pjesë tjetër që po prapë ka marrë këtë titull si ai. Po. Të kishte një diferencim pra. Në fakt nuk e kam tek aktorët e kalibrit të tij që kanë marrë dhe mos e meriton, e kanë mos e merituar. Ai është 75 vjeç, gati 76, ka bërë kryer role, ka luajt në teatr. E kështë atë jalën për disa 35-20 vjetra që kanë marë titujt, një është rinat që janë do më në turta për mua, janë, unë kam edhe që ndrymin tim personal kur kanë do të njarje. A duhet që vetëm kur largohen nga jetë artistë më dhenjë, artitës gjohet? Po zakonisht të ndodh, vetëm atë e gjohet, fatkejsisht. Ma ti po, me që më pyete, po e vazhdoj këtë idejnë që më njëta, në kohën ku ndodhi kjo ngjarje, ka qenë president Bujani Shani dhe konkretisht ishin disa personazhe artist, le të themi, artist Salavaj, sepse s'kan lidhje as me teatrin as me kinematografin shqiptar për mendimin tim, edhe mendimi im s'është një mendim i rëndom, është mendim që nuk mbështet nga askush deri në momentin që un pra një shkrim në Bordeaux Pikal dhe pastaj u shpërndar masivisht në për gazeta dhe në për portale. Asë një nuk reagoj ku morë një shumë dhe përse komentova që nuk e meriton sa njërës ku ka njërës artist si rasi i sotit të Radoja sa të kësisht i ku fa një titu të film dhe në momenti që unë shkruajta dhe të reaguan dhe me thënë unë bështet më pas po që të marë guzimin njëri dhe të thot që përse nuk blerëson ka njërës nuk e thot njëri, apo pse u blerësuan nga dim dhe pse u kanë kotizit për kësa njërës të tjë, nuk e thot, pa të kinsisht. Në njëri bërë një qëqëri që këtëm komenton pozitivisht me të përri, me lajka, dhe ndërko nuk më bajnë qëndrime, Dhe në momentin që dikush ikë nga jeta, fillon dhe plasim dhe bëjmë homazë. Edhe shëmbuj të tilë kemi disa, kemi shëmbullin e ndarjes nga jeta të pianistit të, edhe këngëtarit të madh zotit kujtim Prodani, kemi gjithashtu rastin e ndarjes nga jeta të Koço dhe Voles, të zotit Krajka, do të thonë raste që kujtohen pas. Po, apeli ndaj institucioneve që të mbështeten këta artistë të cilët numërohen me gishtet e dorës, tha edhe zonja Monika Lubonja në lidhje direkte me ne pak më parë. Ta të dhëmë prej Monikës e letëzova pak ja më parë, Monika, që këtë shkuatë në që ishte sëmurë dhe
shumë rastësisht, pak më parë në internet, gjej një intervistë zot Dradoja bën tek Adi Krasa disa muaj më parë, sapo kishte bërë 70 vjeç. E dëgjoj me kufje, ishte edhe pjesë televizive. Dhe më ngjeli në mendje në fakt, se një bisedë 40 minuta, dhe pas javësh domun më kishte bërë një shije çuditërisht shumë të fortë dhe e ridëgjoj. Dhe thoshte diçka shumë të bukur që domethënë është për të vlerësuar këta njerëz me kaq role brillante dhe kaq modest. Domethënë është e çuditshme, domethënë fiton të diçka për vetën e tij, një kushtim, një shprehje të sezonit të luar rastit, nga rolet e tij të mrekullueshme. Pa diskutim. Ma, ku thoshte, diçka kam bjell në karrierën time. Të njëjtën frazë që kishte vendosur dje ishte ndarë dhe producenti Bertrand Hoxhi, të një shprehje që ai kishte ndarë në emisionin që kishte dhënë për të përballë. Dhe ishte fikë, do të them, një njeri i madh, si puna e tij, që kam bjell shumë dhe frytet ka korrur pak. I kemi parë, jo, po ka korrur pak. Diçka kam bjell, ndërkohë që ai kam bjell shumë. Domethënë, të gjithë rolet e tij janë të skalitur në memorien e njerëzve. Roli i tenent i tek General Gramafoni italian është i mrekullueshëm, domethënë gjaja një aktor i fikua nuk ka lidhje me Shqipërinë. Domethënë sa që e shoh atë film, sepse sot kemi mundësi të shohim edhe rishohim shumë herë këtë film, që në moment ose na duket pak vanitos të kom, por tani që i rikthehemi dhe njerëzit janë ndërgjegjësuar dhe mund të ndajnë cili film bën, cili film është komunizuar, cili jo, cili film vlen për të parë, cili film ka lënë shenjë në kinematografin shqiptar të ditshëm. Jemi dhe më gjatë sot për të kuptuar dhe për të dalluar blerat e këtyre të aktorëve. Është vërtet. Çfarë role i ka të mrekullueshme, ka karaktere më të ndryshme, nga personazhet heron si Petronin Duarasi apo Stefan Bardhi. Role të skalitura në mendjen e shqiptarëve. Po, dhe kanë një çështje domun për veten, një modesti të theksuar, por artistët e mëdhenj pa diskutim që e kanë këtë modesti dhe i tillë ishte kanë lënë gjithmonë punën të flas për ta. Ajo që më bëri bështet, më falë që më ndi parko të intervista, është se përsëri ishte, nuk ishte nga të njëzit që përsoshtë të jemi e vuante këtë në jetën, e ndi pas i persekutuar kur të shënë intervistja. Urim në kapja dhe ndër njëri të ota, se jatë një kapja dhe sa aktor këta. Nuk e panon të këtë lojë, dhe më dhe në dimikrimi në thonjë gjatë, po dhe mënyrë të si ka parë realitetin e artiste. Nuk jeton të kishë, dhe më dhe në këtë shëshëri dhe ky është realiteti artiste. Faleminderit shumë për intervistën, faleminderit shumë që ishit pjesë Live from Tirana sot me ne. Faleminderit. Ishte kënaqësi dhe për ne. Do vazhdojmë pas pak të rikthehemi në pjesën e dytë të Live from Tirana. Vazhdojmë me Fools Can't Help Falling in Love. Live from Tirana.